Përshëndetje, ne ndodhemi momentalisht në KZZ me numër 59 në qytetin e Fierit, aty ku numrohen votat e 4 rajoneve të qytetit, ndërsa vijon ky proces edhe në 2 KZZ të tjera, aty ku janë administruar votat e njësive dhe momentalisht në KZZ me numër 59, aty ku ka filluar edhe në fillim ky proces numërimi, kanë dalë rezultatet e kutisë së parë, ku nga radhët e Partisë Socialiste më tepër vota ka marrë i 10-ti në këtë listë zoti Gramoz Ruçi, ndërsa më pas lista vijon me të tjerë kandidat, ndërsa nga radhët e Partisë Demokratike në kutinë e parë të hapur në KZZ me numër 59 në Fier, më shumë vota ka marrë i 4-ti i listës zoti Luan Baçi, ndërkohë që kanë dalë edhe rezultatet e lëvizjes socialiste për integrim, të paktën për kutit e para, ku më i votuar në këtë listë është i 12-ti Renato Basholli, ndërsa zonja Kryemadhi ka marrë një vot në këtë kuti. Ndërkohë procesi është ndërprerë për pak dhe sapo ka rinisur, me aq sa mund të shohim edhe nga pamjet, sapo po ndizen monitorët pasi ka pasur një ndërprerje të energjisë elektrike, ndërsa në sallë janë të pranishëm edhe kandidatë të subjekteve të ndryshme politike, ndërkohë që duhet të thënë se ky proces ishte lajmëruar që do të niste një ditë më parë, por kanë munguar përfaqësuesit e Partisë Demokratike, pra numëruesit dhe vëzhguesit, por vijon normalisht. Po, faleminderit Ervis për informacionin. Faleminderit juve.